Do të kemi në këto momente një lidhje të drejtë për drejtë me korrespondentin e Euronews Albania në Bruxelles, Ernest Bungurje. Ernest, përshëndes. Nuk kanë munguar reagimet nga Brukseli për ngjarjen e djeshme në Tiranë, qoftë për sa i përket shëmbjes teatrit e po ashtu edhe për protestën e cila ka patur episode të dhunshme. Po, Bruna, çështja e teatrit në fakt është një nga ato çështje që është ndjekur që në fillim nga Komisioni Evropian, që kur ka nisur debatet e para, pikërisht për shkak të ndjeshmërisë që kjo çështje ka ngritur edhe për një pjesë të komunitetit aktorëve dhe të shoqërisë civile, sidomos për atë pjesë të protestuesve që donin të mbronin teatrin nga prishja që në fakt tashmë është bërë fakt i kryer. Komisioni Evropian nuk i ka ngelur që tjetër përveç se të shprehë keqardhjen për mos dëgjimin edhe njëherë të thirrjeve për dialog konstruktiv me autoriteteve shqiptare dhe shoqërisë civile në këtë rast, ndërkohë që, siç e thatë edhe ju, është ndjekur nga shumë afër dhe me shqetësim të thellë edhe ngjarja e djeshme në teren, ku është shënuar nga Komisioni Evropian ushtrimi i dhunës. Ndërkohë ju ftoj që të ndiqni deklaratën e plotë të zëdhënëses Komisionerit Evropian për zgjerimin dhe përfaqësimin, Ana Pisonero. Është e vërtetë që shkatrimi i teatrit kombëtar erdhi në një moment ku ne patëm bërthirrje për dialog mes autoriteteve dhe shoqërisë civile përpara marrjes së një vendimi të pakthyeshëm. Shprehim keqardhje që kjo thirrje nuk u ndoqë nga autoritetet përkatëse kombëtare dhe vendore. I kemi ndjekur me shqetësim të thellë ngjarjet në teren dhe në veçantim mbajmë shënim se u ushtrua dhunë. Kjo duhet të mbetet gjithnjë proporcionale me rrethanat. Dhe ne vijojmë që t'i bëjmë thirrje të gjitha palëve të tregojnë vetë përmbajtje. Ernest, të falenderoj për këtë raportim të parë së bashku. Sigurisht do të kemi të tjera komunikime dhe kontakte nëse do të ketë të tjera reagime nga ana e Brukselit.